Mes dhimbjes dhe respektit, politika shqiptare i dha lamtumirën e fundit profesor Servet Pollumbit, një nga themeluesit e Partisë Socialiste dhe një ndër zërat më të rëndësishëm të mendimit politik në Shqipëri pas viteve 90. Në ceremoninë mortore, i biri Arben Pollumbi e përshkroi humbjen si një boshllëk të pazvendësueshëm, duke e cilësuar të atin jo vetëm si prind, por edhe si një udhërofyes në jetë që u kishte transmetuar vlera të forta njerëzore dhe morale. Është e vështirë të gjesh fjalët kur humbet një baba, humb një shtyllë të jetës tënde, një mbështetje të heshtur, një figurë të ka udhëhequr me shembull dhe dinjitet. Baba ynë nuk ishte thjesht një prind, ai ishte një njeri me vlerë të rrallë, i drejtë, i qetë dhe i respektuar nga të gjithë ata që patën fatin ta njohin. Kryeministri Edi Rama ndau kujtime personale duke theksuar se marrëdhënia me Pollumbin kishte evoluar nga një distancë fillestare në një respekt të ndërsjellët. Për hir të vërtetës dua të kujtoj këtu se marrëdhënia me të është një marrëdhënie tipike e një antipatie reciproke në distancë dhe pastaj një simpatie reciproke në afërsi. Për vite që kurse e kam parë të shfaqet në sytë e mi, profesori përfaqësonte gjithçka që unë nuk simpatizoja. Konservator, marksist, leninist, sovjetik, e të gjitha ato që e shoqëronin figurën e tij kur vinte fjala për sulmet dhe për etiketimet që i bëheshin. Dhe ka qenë një nga mësimet më të çmuara të gjithë këtij rrugtimit tim, përballja me realitetin e njeriut përtej etiketimeve dhe kornizimit të tij në sferën publike dhe për surprizën time kam njohur një njeri shumë progresist, një njeri shumë dashamirës ndaj kujtdo që përpiqej të bënte diçka ndryshe. Ndërkohë, ish kryetari i Kuvendit Namik Dokle u ndal tek roli i Pollumbit në periudhën e tranzicionit, duke e vlerësuar si një nga politikanët e parë që kuptoi nevojën për ndërtimin e një demokracie funksionale dhe të ndershme, larg deformimeve dhe interesave personale. Thonë se jeta nuk është ajo që dikush jeton, por ajo që le pas vetes për të kujtuar dhe treguar. Profesor Servet Pollumbi ishte ndër të parët politikanë të tranzicionit shqiptar, e ndoshta edhe ndër të paktët që kuptoi se ardhmja nuk është më ajo që ishte, dhe ju përkushtua si mendimtar dhe udhëheqës politik, si veprimtar dhe organizator, ndërtimit të një demokracie reale, vepruese dhe pa deformuar nga ambicjet e errta, nga mlefi dhe bajraktarizmi, nga makutria dhe mashtrimi. Pranishëm në omazhe ishën përfaqësues nga të gjithë spektrat politik, të cilët nderuan figurën e akademikut, intelektualit dhe politikanit që la pas një trashëgim të vyer në jetën politike shqiptare. Profesor Servet Pollumbi u nda nga jeta në moshën 89 vjeçare, duke lënë pas një shembull të rrallë të një politike të ndërtuar mbi moralin, integritetin dhe përkushtimin ndaj shoqërisë.